Një 35 vjeçar punonjës në portin e Porto Romano ka rënë në kontakt me rrymën elektrike dhe përpasoi humbi jetën të premte në mbrëmje. Policia vendore në Durrës tha se ka shoqëruar në komisariat personat përgjegjës për vdekjen e 35 vjeçarit. Rreth orës 20 në lagje me numër 15 në Durrës, shtetasimi inicialet KM 35 vjeç, duke punuar tek porti në Porto Romano, dyshohet se ka rënë në kontakt me rrymën elektrike dhe përpasoi ka humbur jetën, thot policia. Shërbimet e policisë kanë shoqëruar personat përgjegjës në komisariat për veprime të mëtejshme, njofton policia. Grupi hetimor mbriti në vendin e ngjarjes dhe nisi nga puna për sqarimin e rrethanave të saj.